një eksperiencë krijuar në një proces që Kroacia ka nisur shumë më përpara nesh, dhe në cilin Kroacia ka ngritur një ngrehin mbreslënëse dije. E për këtë arsye, ne kemi përfituar tani më fal ndihmës qeverisë Kroacisë, një mbështetje direkte për procesin e negociatave në Bashkimin Evropian, dhe po ashtu duhet të përfitojmë sa më shumë mbështetje me dije për turizmin, për sigurinë kibernetike, për ndihmën aktive në funksion të punësimit, si edhe për të trajtuar në mënyrë specifike raste si që është rasti që ne kemi aktualisht lidhur me disa korrektime të domosdoshme që do të bëjmë në fushën e administrimit të fondeve të Bashkimit Evropian për bujqësinë, sepse një rast të ngjashëm ka pasur dhe Kroacia jo para shumë kohësh dhe na intereson shumë të mësojmë për adresimin struktural që qeveria kroate ka bërë në këtë drejtim.